Jacqueline Lekatari merr dënimin më të madh nga produksioni duke ia ndalur opinionin e saj për Olta Gixharit për shkak të videos që ka ndalë me burrin e saj. Ai ishte i drejt vendimi. Disa ditë më parë është aluduar se Olta Gixhari, bashkëshorti i saj, ka kërcënuar Jacqueline Lekatarin pasi ajo ka dhënë disa vendime të cilat mbase nuk mund të jenë të mira apo të këshia. Por për disa persona pa diskutim që është vendim i drejt, Jacqueline a mori dënimin nga produksioni Big Brother VIP Albania duke mos dhënë më asnjë koment për sa i përket Olta Gixharit. Kjo për shkak se nuk dëshiron që të kesh kuptohet, por mbase, thellë, mund ta shikoni edhe nga pjesa që Jacqueline Lekatari është kërcënuar aq shumë nga bashkëshorti i Oltës, saqë nuk ka dashur të jap më komente dhe këtë gjë mund të jetë bërë për faktin se gjasma produksioni ka ndërhyrë për të mos dhënë më Olta, për të mos dhënë më Jacqueline komente.